Pasionet ligut të kryeministrit vazhdojnë me event të tjera mjaft të rëndësishme. Kiara kërcënon Luizin. Tak pusat e poshtë, mos më bëjmë më kështu. Që të bëjmë në bëjmë, tak pus, ta varmë balë, ta mash aty, ta nxjerrim në ankanë si të kryeministrit. Pastaj. E, nuk po banë më kjo vajzë, kjo të regon dita ditës që e don atë djalë, e don Luizin, e don, vazhdon gjelozia me Jori, hajde, Jori, yp, gjigi, Jori, yp, gjigi, qënë i bëgër shumë, e ka Luizin si pullëm, e ka i Luizin si pullëm, Jori, qënë i bëgër shumë, e Kiara bëhë shumë kish kur e pa Luizin me Jorin, edhe i thot, mos e bëjmë, më thot se e gedhë, dhe mua betin fare, nuk po ashtu. Luizi dhe Kiara kanë pasur një tjetër përplasje në çift mbrëmjen e mëdhenjshme. Këtë herë për shkak të xhelozisë moderatores ndaj Jorit, e është me hak, ka drejt. Gjitha e gotë si Jori aty, domethënë edhe ne që jemi këtej jashtë, domethënë bëhemi xheloz her pas here, kupton? Gjatë mbrëmjes, kur çifti ushtri për të fjetur gjumë, Kiara qortoi Luizin dhe i kërkoi që mos bënte më lojra të tilla pasi u ndjej keq, sa kaq i tha këngëtari se erdhi keq ndaj vështrimit të banorëve të cilët qeshtin para fytyrës saj, ndërkohë që Luizi ngacmoi me Jorin. Ha, e vjen më rond, domethënë që qeshin banorët e tjerë. Që e ka histori tjetër, pra, domethënë s'përballon dot këtë reagimet e banorëve. Kur ndodh kjo situata, ju kërkojnë ndjesë, pra nuk që e ka çështje xhelozie, por pse nuk e përballon dot si duke si për ulje, le të themi që të duket në publik kjo gjë që Luizi shkon flirton me tjetrën, sa kaq kjo bullizohet nga të tjerë duke qeshur me Kiarën për situatën që ndodh midis Luizit dhe Jorit. Kiara u shpres se edhe pse është tip sportiv, shakatu nuk i merr ndonjëherë seriozisht, por sipas saj kjo ishte e tepërt, pasi shërben si material për njerëzit, për mua për shembull, dajën këtu në kanalin PISK që i shohin gjithmonë gjërat PISK, i shohin PISK. Mundohemi aty ku janë PISK, gjërat i bëjmë PISK. Luizi e mbylli diskutimin duke i kërkuar të falur të dashurës, pra Kiarës. Bëhet fjalë veç për mbrëmjen e djeshme i ka kërkuar të falur, por me siguri sot vazhdon historia e Luizit me Jorin. Kjo është një strategji tjetër për të krijuar lajme, për të qenë on the top, shtëpia më e famshme publike në vend që të komentohet dhe nga ne. Kaq e thjeshtë.